what's up, you guys? Yes, if you're new, welcome. If you're not new, welcome back. Në këtë video kam vendosur të provoj 3 burger në 3 vende të ndryshme. Vendi parë do jetë vendi me burgerin më të lirë, vendi I dytë do jetë vendi me burgerin me çmim të mesëm, dhe vendi I tretë do jetë burgerin me çmimin më të lartë. Qëllimi I kësaj video është të tregoj se kush është vendi me burgerin më të vlefshëm. Pra në fund të kësaj video do të tregoj se kush është burgeri më I vlefshëm, ai me çmim të ulët, me çmim të mesëm ose me çmim të lartë. Gjykimi do bazohet në atmosferën e vendit, në vendin, dhe normalisht në shijen e burgerit dhe çmimin e saj. Le të mos zgjasim më shumë dhe të vazhdojmë direkt me vendin e parë. Kjo është kanali Hildës, nuk kam një intro të makë, shu që po përdor këtë deri sa. Të kem një intro të makë. Kemi këtu të vendi I parë me burgerin më të lirë, dhe burgerin më I lirë kushton 1600 lek të vjetra ose 160 lek të reja. Ju të thoni Hilda, nuk ishte në një vend me çmim burgerin më të ulët? Jo, nuk ishte. Atëherë vendi I parë është një fast food place, normalisht nuk do të përmend emrin sepse nuk është sponsorizuar. Këto çmimet janë relativisht të ulta, kështu që e prisja që do kishte një burger me çmim shumë të ulët. Sapo e kam marr porosinë dhe burgeri është shumë I lehtë, mund të jetë 150 gram, nuk e di. Gjithashtu është shumë e vogël normalisht. Ky është burgeri. Sa e mirë duket. Brenda këtij burgeri ka një filet opule, ka ketchup dhe sallatë jeshile. Mendoj se këtë mund ta bëja në shtëpi, por çdo gjë do kushtonte më shumë se 1600 lekë, sepse kemi bukën, sallatën, ketchupin, pulën. Let's just try it. Burgeri është jashtëzakonisht super I thatë, është shumë I thatë. Në shije nuk mund të them që është e tmerrshme. Burgeri ka një shije shumë cheap që nga buka deri ke pula, pula nuk është se është aq e keqe, nuk është crunchy, nuk është ndaj gjë kush e di se çfarë, por që normalisht është 1600 lekë, nuk pritet asnjë gjë më shumë, por asnjë gjë më pak. Ar ka shije si një burger 1600 lekë. Me të drejtën pula është okay, është e mirë. Në shije overall është okay. Mendoj se do ishte shumë e mirë nëse në vend të ketchupit do kishte majonez ose diçka tjetër. Mendoj se ketchupi e prish shijen e burgerit. Kështu po, do haj këtë burger deri në fund, se kam gras gjë sot, është ora 4. Dhe kur ta mbaroj burgerin do ju tregoj vlerësimet e mia për burgerin. Okej, e mbarova gjithë burgerin. Shkoj për të dhënë vlerësim vendi të parë të burgerit. Për sa I përket çmimit edhe shijes, mendoj që përkojnë të dyja me njëra tjetrën. Dhe nuk do kishte kuptim nëse do kishte një çmim më të ulët ose më të lartë për këtë burger. Për sa I përket vendit, jap një 7 nga 10. Është thjesht një vend fast foodi dhe nuk mendoj që duhet të ketë ndonjë vlerësim tjetër më të mirë ose më të keq. Është thjesht një fast food. Kurse burgerit në shije jap vlerësimin 4 nga 10. Është thjesht një burger që ka shije cheap, është burger I thjeshtë, to be honest, nuk ka çfarë nga një burger 1600 lekë. Overall vendi I parë do jap një vlerësim 5 nga 10. I'm sorry, vendi I parë nuk I plotësove pritshmëritë mia. Nuk më surprizoi dhe nuk prisja të më surprizonte, kështu që le të vazhdojmë direkt me vendin e dytë. Pas gjatë më shumë le të vazhdojmë direkt me vendin e dytë. Ja ku jemi te vendi I dytë I burgerit, ky është burgeri me çmim të mesëm. Unë kam marrë shumë shpesh te ky lokali dhe më pëlqejnë burgerat që bëjnë, kështu që di çat pres. Burgeri që kam porositur unë kushton 5800 lekë të vjetra, pra 580 lekë të reja. Burgeri është shumë I madh, ka dy qofte. Ky është burgeri. Bësh pak zhull me këtë burgerin se ka shumë cheddar cheese, po që ja vlen të bësh zhull për këtë burgerin besoj. Le ta provojmë. Burgeri është shumë I mirë, ka qenë çmimi më I ulët, ka qenë 5500, më sa mbaj mend unë, po tani është rritur me 300 lekë, ndoshta nga që është rritur çmimi I bukës, po që ja vlen edhe për 300 lekë më shumë. Çfarë këto çep? S'ka pas çep kjo. Nuk ka pasur çep, edhe më duket se çepa e bën pak më Po që prapë është okej. Okay. Mendoj që gjërat që plotëson këtë burgerin janë pickles, janë turshit, më shpesh fjala turshit, kështu që pickles. Më bën shumë të mirë burgerin. Nuk e di pse po analizoj çdo shije sikur jam në shef dhe po vlerësoj ingredientin me cilët është bërë, po që Po e vetëm gjithë me në burger, sepse duhet lej vendet e për burger nëmër 3, në vendin e 3, që është burgeri me çmimin më të lartë, taj vendi nuk kam shkuar në një herë dhe nuk kam ngrënë në një herë asë gjë, jo më burger, dhe shpresoj të përshtatet me çmimin burger nëmër 3. Po hajtë gjithë me në dhe dhe thëmë vlerësimin tim për vendin edhe burgerin e çmimin. 2 seconds later. Okej, hunger just mund e burgeri. Tani shkoj për të dhënë vlerësimin tim. Vendi të them drejtë nuk është se më pëlqen ai shumë. Atmosfera dhe thjesht vendi në përgjithësi është okay, është thjesht një burger place, por që mendoj që mund të kishin bërë diçka më fun, më creative. Gjithsesi vendi është okay, nuk është se është keq, jap një 6 nga 10. Gjithsesi burgeri më pëlqeu shumë, ka qenë më e mirë to be honest. Sër që kam kaluar këtu, lokali ka qenë gjithmonë bosh. Ti që nuk e di nëse burgerat e tjerë mund të jenë të këqij, por çka që hungra unë është I mirë, kështu që burgeri do jap një vlerësim 8 nga 10 dhe thjesht vendin në përgjithësi besoj se 7.5 nga 10. Gjithsesi mendoj se në këtë video nuk është se mund të shoj shumë burgerat ose mund të ma shpifi në një nivel shumë të lartë sepse burgeri është ushqimi im I preferuar, kështu që Çu çu çu
Nëse nuk kam çfarë shtojmë për vendin e dytë, kështu që le të shkojmë te vendi i tretë dhe të shohim nëse ja vlen aq lek për një burger. Ju already e dini se çfarë çmimi ka burgeri në vendin e tretë sepse është titulli i videos, por që a ja vlen aq shumë lek për një burger? Let's find out. Okej, okay, para se të shkoj te vendi tjetër, kemi një problem të vogël që ky vend është shumë ekstravagant dhe jam veshur me tuta, kështu që nuk e dia do mlen ty ose jo, por që është ora 6:10, besoj se akoma s'ka njerëz, nuk është tamam dark, që të ketë shumë njerëz që tush do të jesh vesh bukur dhe me takë and all that. Unë do të provoj një herë. Një problem tjetër është a do mlen të xhiroj apo jo, që këtë e kam me frikë sepse mund të më thonë që nuk lejohet. Gjithsesi unë jam vesh kështu dhe besoj është shumë nevermind, jo, shumë keq, është shumë rënd. Duket sikur kam vesh pijamë. Dhe këto tutat e quaj tutat e Aladinit, janë pak si tutat e Aladinit realisht. It's called fashion, sweetie, some fun joke. Dhe provoj dhe e kuptoni dhe e shihni vetë. Vazhdoni të ndiqni videon për të parë nëse do mlen të hyj në lokal apo jo. Okej, kemi një ndryshim planesh. Nuk do e bëj te restoranti që kisha lënë për të bërë. Jo se kisha vesh tuta, jo se nuk më lan të xhiroja, por sepse burgeri ishte vetëm në menunë e drekës, që se kuptoj pse, po që nesër do shkoj te një restorant tjetër që kisha menduar që në fillim, po që ka një çmim pak fare më të ulët se çmimi i këtij restoranti ku do shkoja tani, prapë është shumë lart për një burger. Shihemi te restoranti përfundimtar i tretë. Okej, jemi te vendi i tretë dhe kam porositur burgerin dhe ka ardhur dhe duket shumë mirë dhe ka ardhur bashkë me chips, që është një plus për këtë vend. Ne ta provojmë. Është super juicy. Duhet pi quarter calls. Okej, s'kam fjallë, është ja vlen. Kjo burger kushton 13.000 lek të vjetra ose 1.300 lek të reja. Jam të kafshata e parë dhe realisht ja vlen për 13.000 lek, nuk e tjeshtë dhe thekë të gjithë, po që nuk ka një gjithë që nuk shkon këtu, është like, që shi është perfekt. Nësë do herën shpik të burgerin dhe lëpia gishtë, po s'po e lëpi këtu. Jo, seriously, është perfekt. Bëhaj gjithë burgerin dhe dhe haj brenda 5 minuta është shumë e sigurt dhe do lej një vlerësim sa po të mbaroj burgerin dhe patatet. 1 seconds later. Okej, mbarova gjithë burgerin dhe mbarova më shpejt se 5 minuta. Ishte super e mirë. Tani është kohë për vlerësim dhe besoj se e keni kuptuar vlerësimin tim deri tani. Vendi, atmosfera, dizajni i venues, më duket kështu. Është shumë i bukur, jap një 10 nga 10 dhe burgerit për shijen dhe për çmimin, nuk e di ashtu do e thoja këtë, por jap një 10 nga 10. Mund të jetë pak overpriced një burger, 1300 lekë të reja, like 13000 lekë, por që realisht është super burger. Kjo vlen like 100%. Nëse do mhat ndonjëherë një burger super i shijshëm dhe perfekt, do vi prap këtu. Okej, e kuptuat. Edhe për vendin e për burgerin jap një 10 nga 10. Dhe për të kuptuar se kush është vendi më worth it, kush vendi ja vlen më shumë për çmimin edhe për burgerin, për shijen, për vendin, për të gjitha, mund të ndiqni fundin e videos që do vi tani, ku them se cili vend ja vlen më shumë. Okej, ja ku erdhëm në fundin e videos, por para se të them përfundimin, dua të them që isha pak në ciklet tek klipi i fundit, sepse kishte shumë njerëz vërdall, por që realisht burgeri ishte burgeri më i mirë që kam ngrënë ndonjëherë me plot fjalë. Kështu që le të them tani vlerësimin përfundimtar dhe cili vend ishte më worth it nga të gjitha. Vendi i parë ishte shumë cheap, jo vetëm në çmim, por edhe në shije burgeri, kështu që automatikisht e heq nga lista. Vendi i dytë ishte shumë vend okay, burgeri ja vlente, çmimi nuk ishte shumë i shtrenjtë, por vendi i tretë nga një përshtypje shumë të mirë dhe realisht i kaloj përshmërit e mija. Pisa që thjesht burgerit ishte një burger normal dhe me shmim ekstravagant, sepse restoranti vetë është pak vend fancy dhe thash dhe overpriced si çdo gjë tjetër aty. Po që realisht më lap pa fjalë sepse burgeri ishte way too good. Dhe një është kohë për të thënë se cila është më worth it dhe kush është fituesi. Në vendin më worth it të burgerave, në vendin më të vlefshëm të burgerave dhe është... Vendi i tretë. Vendi i tretë realisht, sado që është një çmim pak i lartë për një burger, e thash më mirë herë se sa i mirë ishte dhe ja vlente shumë me shijen dhe me çmimin e burgerit, gjithashtu dhe vendi ishte shumë nice. Kështu që ky ishte burgeri fitues dhe vendi fitues ishte vendi i tretë, vendi me çmimin më të lartë. Shumë faleminderit që e pat videon, shpresoj se t'ju ketë pëlqyer. Bëni like, share, comment, subscribe. Ne shihemi në videon e radhës. Bye.